Të nderuar shikues, përshëndetje dhe mirë se po enisim fajfin e sotëm në Radio Televizioni Tuka Gjini. Do të kemi shumë tema të cilat do t'i trajtojmë në minutat në vim. Fillimisht do t'ju njohim me titujt kryesor. Presidenti i Këshillit Evropian ka qëndruar në Kosova, është pritur në takim nga presidentja dhe kryeministri, ka kërkuar progres në dialog. E liderët kosovari kërkojnë mbështetje për vizat. Një ditë para protestës, gjithë popullore të ftuar nga OVL UÇK-s, këta të fundit kërkojnë sërish të tërhiqet projekt ligji që përcakton nivelin e pagës minimale. Anulimi i mbajtjes të festivalit Sunny Hill në Prishtinë ka nxitur reagime të mëdha. Opozita akuzon pushtetin, ministrit arsyetohen se organizatori si ka plotësuar kushtet. Edi Rama dhe Dritana Bazovic së bashku kanë vizituar Ukrainën, ata kanë parë nga afër tmerrin e shkaktuar nga rusët, takohen edhe me presidentin Volodymyr Zelensky. Mesazhet e presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel në vendin tonë do t'i mësojmë vetëm pas pak, po ashtu pse u krijua kjo katrahur për festivalin Sunny Hill dhe për veteranët, e teksa në studion e 5 do t'jetë deputetja e AK-s Time Kadriaj. Le të shkojmë lart se çfarë kemi në deskun e informacionit. Është Arta Avdiu aty. Përshëndetje Arta. Përshëndetje Elirek. Si është duke u punuar aktualisht, puna në tension në minutat e parë të fajfit, që do të kemi disa kronika edhe në fajf, por dhe në edicion të lajmeve qendrore. Po, pikërisht siç e thati, ka shumë punë aktualisht, besoj siç po e sheni edhe këtu në desk, janë vetëm dy gazetar tanë tani, sepse shumica janë duke kryer punët përfundimtare që kanë bënë me tekstet e tyre dhe me montazhin. Ka pasur zhvillime të shumta çdo ditë së sotme, duke nisur nga vizita e presidentit të Këshillit Evropian në Prishtinë, që është takuar me presidentën e Kosovës, ndërkaq ka pasur takim edhe me kryeministrin, por ka dhënë mesazhe të qarta rreth vazhdimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, ndërkaq ka pasur dhe vazhdon të ketë ende reagime të shumta rreth anulimit të festivalit Sunny Hill, i cili u bart gjatë ditës së djeshme përfundimisht në Tiranë, ndërkaq gazetarët tanë kanë punuar edhe histori të tjera përpas kësaj. Do të keni mundësi që në edicionin qendror të lajmeve të ndiqni një rrëfim të një gruaje të dhunuar, storje kjo e kolegut ton Liridonit, ndërkaq që do të ketë edhe kronika të tjera që kanë të bëjnë gjithashtu me takimin e 23 qershorit në Bruksel, e ku po shpresohet se do të diskutohet edhe për çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën. Këto do të jenë vetëm disa nga çështjet të cilat gjithashtu do të mund t'i ndjekim vetëm pas pak në Five, ku do të shihemi poshtë bashkë Lirik. Do t'ju pres pra vetëm pas pak juve dhe disa prej gazetarve për të na sjellë temat autoriale që ata i kanë realizuar gjatë ditës së sotme për edicionet tona informative në Radio Televizionin Tuka Gjini. Do të ndalemi tek vizita e presidentit të Komisionit Evropian Charles Michel. Ai në vendin tonë kërkoi zbatim të marrëveshjeve të nënshkruara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe rezultate në çështjen e dialogut me Serbinë. Pas takimit që pati me presidentin Vjosa Osmani, zyrtari i Bashkimit Evropian ka thënë se të dyja vendet duhet t'i tejkalojnë mospajtimet dhe t'i përmirësojnë raportet me njëra tjetrën, ndërsa presidenti Vjosa Osmani ka kërkuar që Bashkimi Evropian të jetë më aktiv në raport me Kosovën dhe në raport me liberalizimin e vizave. Charles Michel është zyrtar i radhës evropian që vjen në Kosovë me kërkesa për rezultate në dialogun me Serbinë. Pasi një ditë më parë vizitoi Malin e Zi, presidenti i Këshillit Evropian u prit në Prishtinë nga presidentja Vjosa Osmani. Takimi ndërmjet tyre zgjati më shumë se që ishte planifikuar nga dy institucionat. Ndryshe nga kancelari gjerman, i cili të pramte në Prishtinë tha se dialogu me Serbinë duhet të përfundojë me njohje reciproke, Michel i u referua procesit vetëm si normalizim marrëdhënjesh. Duhet të ketë progres në procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës, dhe duhet të implementohen të gjitha marrëveshjet e arritura në të kaluarën, dhe duhet të ketë përgjegjësi për BE-n që të ndihmojë. Shpresoj që në disa muaj të ardhshëm do të kemi progres të madh. E kam të qartë që ka pikpamje të ndryshme, por duhet të adresohen me një kurajë politike nga të dy anët. Michelit ju përgjigj presidentja Osmani. Ajo fajsoi Serbinë për destruktivitet në dialog, derisa tha se paqen do ta vuloste vetëm njohja e ndërsjellë.
Presidentja kërkoi që BE-ja të jetë më aktive për liberalizimin e vizave. Osmani komentoi edhe deklaratën e presidentit serb Aleksandar Vučić se vendimi për heqjen e vizave ndaj kosovarëve do të merret në samitin e BE-s, që mbahet të enjtën ardhshme. Në qoftë se kjo do të ndodhë me 23 qershor, apo në ndonjë datë tjetër, është vullnet individual i shteteve anëtare të bashkimit evropian, vullnet të cilin shpresojmë do të shprehin pro liberalizimit sa më parë që të jetë mundur. Ka akoma disa shtete nga të cilat po presim përgjigje përfundimtare. Pas vizave, Osmani kërkoi mbështetjen e Këshillit Evropian edhe në synimin e Kosovës që brenda këtij viti të aplikoj për statusin e vendit kandidat për antarësim në BE. Por për këtë, Michel kujtoi kriterin kryesor. E kuptoj që Kosova ka për qëllim të aplikoj për antarësim. Është vendim i cili duhet të merret nga autoritetet kosovare dhe pastaj fillon procesin nga ana BE-s. Çështja e sundimit të ligjit është ADN-ja e gjithë këtij procesi. Ndër të tjera, Michel i bëri thirrje Kosovës që të bëhet pjesë e iniciativave rajonale. Kreu i KE-s më pas takoi edhe kryeministrin Albin Kurti. Pas Kosovës, Michel do të vizitoj Macedoninë e Veriut. Kurse Serbinë, Michel dhe kishte vizituar disa javë më parë, ku përveç takimeve zyrtare, a i zhvilloj edhe takime jo formale me krerë të shtetit sërbë. E teksa Michel ishte në vendin ton, për te politikës, vendi ynë do të mund të mirë priste artistë shumët në gusht të këti viti, por nëse ishte planifikuar të mbahej në Prishtinë, tashmë është vendosur. Bëhet fjalë pra për festivalin e shumë përfolur që nga dita e djeshme Sunny Hill Festival, i cili mori vendim që të zhvendoset në Tiranë. Por pse u bë kjo zhurmë ose cilat ishin ato çështje që paten betejë ndërmjet organizatorëve e ndoshta komunës e cila ja lë fajin qeverisë. Dhe kësaj kemi ndarë disa prej deklarimeve që janë bërë që nga mbrëm rreth eventit Sunny Hill, i cili ka zhënyer shumë qytetar, teksa është dhënë lajmi dje se do të mbahet në Tiranë, e në anën tjetër kritika të shumta janë adresuar tek qeveria e Kosovës për mos përmbushje të këtyre kërkesave që kanë pasur organizatorët, e qeveria thotë se kanë pasur edhe disa kërkesa shtesë për organizatorët që festivali Sunny Hill të jetë këtu në Prishtinë dhe të mbahet në atë pronë të cilin e kishin kërkuar organizatorët, pra në bërnicë të komunës së Prishtinës. Tukajin Lipa, që është organizator dhe themelues i këtij eventi, dje i bëri të ditura dy gjëra, se nuk do të ketë Sunny Hill në Kosovë, e në anën tjetër se Sunny Hilli do të zhvendoset për në Tiranë. Në letrën që shkroi, ai shkruan, në letrën dërguar tek MAPL, Sunny Hill Festival ka treguar se nuk ka nevojë për pronë publike për 99 vjet. Ne nuk kemi nevojë për tokën e shtetit, por Prishtina ka nevojë, ka thënë, për hapësirë, e cila i plotëson kushtet e kërkuara për performues të rangut të lartë botror. Tutje, Lipa thot se me që Prishtina nuk ka një hapësir të tillë, ne kemi shqyrtuar nga dishmërin që hapësirën e ndarë nga komuna e Prishtinës, që si pas ti është tokë djerin dhe pa përdorshme sot, të kthehet në një park publik të qasëshëm për të gjithë qytetarët, para dhe pas përdorimit për nevojat të festivalit dhe në mbikëqyrjen e organizatës Sunny Hill. Elipa, posë që thotë se nuk do tjetë festivali në vendin tonë, përmend edhe disa shifra që si pas ti kanë kontribuar ekonomisë dhe imazhit të Kosovës. Ndërto, thotë, vlera e publicitetit të ndërkombëtar të krijuar vetëm nga edicioni fundit është llogaritur në 23 milion euro në dobi direkte për imazhin e Kosovës, e është thënë se ka sjell mbi 10 milion euro për ekonominë e kryeqytetit, si dhe ka promovuar vlerat më të mira të muzikës dhe rinisë kosovare në përbot. E një përgjigje, po ashtu mbrëm, edhe Ministria Administrimit të Pushtetit Lokal, ministri kjo e cila edhe akuzohet nga organizatori i Sunny Hill Festival, Tukajin Lipa, për mos dhënje të lejes për të shfrytzuar atë tokë për 99 vjet. Nisur nga fakti, thotë ministria, se institucionet lokale janë konstatuar me vones për shkak të procesit zgjedhor, ma apelon në fillim të këti viti, thotë se ka mundësuar të gjitha komunave përshirë këtu dhe Prishtinë në shpalli në listës e pronave
vizave që do të jepen në shfrytëzim deri më 31 mars 2022. Në anën tjetër, thot Ministria, vendimi për dhënje në shfrytëzim të pronës komunale për The Sunny Hill me procedurat e negocimit të kryetarit të komunës është aprovuar nga Kuvendi i Komunës së Prishtinës me 10/5/2022, ndërsa për shqyrtim të ligjshmërisë në Ministri është pranuar me datë 16/5/2022. Ani pse thot lënda nuk ka qenë kompletuar, duke vlerësuar rëndësinë e veprimtarie të tillë, më APL thot në përputhje me kompetencat e këtë sipas ligjit për veçqeverisje lokale, ka kërkuar sqarime shtesë në lidhje me vendimin e Komunës së Prishtinës, e po ashtu thot se i kanë kërkuar shtesë edhe disa dokumentacione. Por, teksa shumë zhurmë bëhet në vendin tonë, sot ka folur Ministri i Kulturës, Hajrulla Çeku. A i thot se duhet dhe ka, thot, kontakte të pandërprera me organizatorët të Sunny Hill Festival për këtë edicion, për ndoshta edhe për të tjerët. Por, Ministri Çeku thot se janë një çështje që duhet të ruhet në Kosovë, thot, imazhi i artistës me famë ndërkombëtare Dua Lipa. Ta dëgjojmë se çfarë ka thënë Ministri Hajrulla Çeku sot. Do vazhdojmë të insistojmë si qeveri, si institucione, si shoqëri, si Kosovë, që pikë së pari ta mbrojmë figurën e Dua Lipës, e një personalitetit veçantë të vendit tonë, e cila ka bërë shumë, ka kontribuar shumë për Kosovën. Tashmangim çfarë do politizimi ose përfshirje të emrit saj në debatet politike, dhe dua ta rikonfirmoj edhe njëherë gatishmërinë edhe të ministrisë së drejtoj, po për shkak komunikimit këtë ditë edhe me qeverinë dhe kryeministrin, edhe të gjithë qeverisë, që ne jemi shumë të interesuar që ta vazhdojmë bashkëpunimin me Sunny Hill. Jemi shumë të gatshëm që shkemi qenë deri në moment fundit kur e kanë marrë vendimin, që ti qëndrojmë brapa të gjitha zëtimeve tona, që tu aplëcim të gjitha kërkesat për të organizu se vjetë. E në gjithë këtë zhurmë për zhvendosin e Sunny Hill Festival, akuzat ju drejtuan edhe organizatorve, duke thënë se ishte një vendim në shpejtësi nga ana e shumë akterve në vendin tonë, por teksa në Kosovë diskutohet pse nuk umbajt, a veproi mirë qeveria, a vepruan mirë organizatorët, Shqipëria po mendon edhe për përfitimet që do t'ja sjell Sunny Hill Festival. Është kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj, që sot ka folur me Shqipra se çfarë do të përfitonte të Tirana kur të mbahet këtë vit Sunny Hilli. Ta ndjekim një deklarat tjetër të ti. Interes ekonomik për Tiranën, do ishte naivitet të thoshim që jo, pa tjetër që ka. Tirana sot zyrtarisht prodhon 20 milion euro ekonomi në ditë, dhe kur ka ndeshje si UEFA, kjo dyfishohet. Do të thotë që ne presim që ato 20 milion euro që ekonomia e Tiranës i gjeneron në një ditë normale, ti dyfishoj në ato ditë. Kështu që unë parashikoj që ne do të kemi një, le themi, një eksion ekonomik, kur mendoj vaktet, kur mendoj hotelet, kur mendoj taksit, sigurimin, higjienën, cateringun, pra është një zinxhir ekonomik që punon, pa tjetër rreth 40-50 milion euro shtesë në Tiranë. Nëse janë gjeneruar në Tiranë, thot, 20 milion euro, me Sunny Hill Festival do të ketë 50 milion euro, dhe kësisoj pra do të ketë përfitime, teksa për të gjitha ta adhuruës të muzikës që i kanë darë biletat, është po ashtu pjesa organizative Sunny Hill që i ka mundësuar që të ketë këthim të tyre nëse nuk ju përshtatet lokacioni, e teksa ata kanë thënë se asgjë nuk kanë ndryshtuar përveç lokacionit që u bë shumë zhurmë për të. Do të ndrojmë komplet informacion, do të flasim për shumë tema, por do të ndroj edhe studion, do t'i pres gazetarët. Jemi bashkë tashmë me Artën, që ka ardhur bashkë me tre gazetarët për sot, Vlora Selimi, Liridon Llozani dhe Sulejman Sulejmani. Mirë se erdhët në studion 5, kam përgatit kronika nga më të ndryshme, të autoriale të tyre që do t'i ndajmë hap pas hapi. Arta, përshëndetje sërish, me cilën do të nisim? Përshëndetje direkt, do të filloj me Vlorën, e cila do të na tregojë nëse ka kuptuar se çfarë do të pritet të diskutohet për Kosovën në takimin e 23 qershorit në Bruksel, dhe sa ka gjasa në fakt, Vlorë, që Kosova, çështja e liberalizimit të jetë pjesë e këtij diskutimi të
liderëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Po, ditëve të fundit, pra është një çështje mjaftë që kanë gjallur debat edhe në Kosovë, pra është takimi i 6 liderëve të Ballkanit Perëndimor, të cilët janë të ftuar në Bruksel me 23 qershorë, ku priten që të kenë një sër çështjesh për diskutim. Ne kemi kërkuar nga Këshilli Evropian agendën se cila do të jetë pra pika të diskutimit të këtij takimi dhe nëse do të jetë edhe Kosova pjesë e kësaj agjende dhe këti takimi, mirë po të njëjtit kanë këtyrë përgjigje se agjenda do të dihet javën e arshëm, pasi që javën e arshëm veç edhe mbahet takimi. Ne kemi pyetur ekspertët këto të integrimeve evropiane se nëse Kosova do të mund të jetë pjesë kyçe e këtij takimi dhe nëse mund të ketë një përgjigje pozitive në fakt për çështjen e liberalizimit të vizave për kosovaret, mirë po të njëjtin janë skeptik pasi që thonë se edhe nëse vetë do të ketë diskutim gjatë atij takimi, atëherë nevojitet kohë edhe procedurat e tjera pasi që duhet të ketë miratim edhe prej shteteve anëtare të cilët janë në Këshillin Evropian, që e dim që Kosova nuk nifet prej pas prej tyre që janë pjesë atij takimi dhe jam pra skeptik nëse edhe kësaj here do të kemi gjë asaj që të na heket liberalizimi i vizave, mirë po edhe në rast se do të diskutohet do të ketë 6 muaj ose 1 vit kohë derisa do të përfundojnë të gjitha procedurat. Po, ashtu është zakonisht po, të paktën do ishte mirë që të kemi një vendim, por se çfarë mund të përfitojë Kosova në këto data që po përfliten se mund të kemi edhe ndoshta një vendim për liberalizim të vizave, do të mund ta kuptojmë nga storia e Vlora Selimit. Takimi do të mbahet, por diskutimi për Kosovën ende nuk është qartësuar. 6 liderët e Ballkanit Perëndimor, të njëjtën në 23 qershorit janë ftuar në Bruksel për t'u takuar me anëtarët e Këshillit Evropian. Ndonë se qëllimi i takimit është promovimi i angazhimit për zgjerim të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor, çështja e liberalizimit të vizave për Kosovën ende nuk dihet nëse do të jetë pjesë e agjendës së 6 liderëve. RTV Dugagjini ka pyetur Këshillin Evropian si në kuqire takimit për agjendën e 23 qershorit dhe nëse çështja e Kosovës është pjesë e diskutimit, të njëjtit janë përgjigjur se agjenda do të bëhet e ditur javën e ardhshme. Më shumë detaje rreth takimit dhe agjendës do të bëhen të disponueshme javën e ardhshme përpara takimit. Për çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën, ditë më parë foli presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić. Ai tha se nga ky takim pra që Prishtina të shpërblehet me liberalizimin e vizave. Skeptik që ëndra e kosovarëve të marrë fund më 23 qershor, shprehen njohësit e proceseve integruese. Përveç temave të tjera që mund të hapen, siç është kriza në Ukrainë, lufta në Ukrainë, po ashtu vënia e sanksioneve të vendeve të Ballkanit Perëndimor kashi Rusisë, për shafimi i vlerave evropiane, po ashtu mund të diskutohet edhe për procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian kashi Ballkanit Perëndimor dhe si temë mund të hapet edhe çështja e liberalizimit të vizave për Kosovën dhe përmbushja kritereve që është sipas fetahut, edhe nëse në këtë datë do të përmendet heqja e vizave për kosovarët, miratimin nga çdo shtet anëtar mund të sjellë pengesa. Pasi që ai shkon veç me shtetin e Kosovës, pasaj të shtetet anëtare për ta aprovuar vendimin e Komisionit Evropian, siç e di më herët kanë bllokuar shtete që kanë qenë të përveshme në këtë proces të liberalizimit të vizave, edhe pse e ndonë se teme e stërvjetruar në Kosovë, problemi që e ka stagnuar këtë proces për vite me radhë, mbetët i njëjtë, thotë Shqiprim Pula, njohës i marrëdhënieve ndërkombëtare. Për sa i takon këtyre paralajmërimeve, një gjë duhet ta dim, se pas një vendimarrje nga ana e Këshillit Evropian, do duhet që vendet anëtare veç e veç ta ratifikonin një marrëveshje të tillë, dhe se sa është e mundur kjo të ndodhë në veçanti tek 5 vendet anëtare të cilat nuk e kanë njohur më vetësinë e Kosovës, pritet me u pa. Kosova ka shumë kohë që ka përmbushur të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave, ndërsa një gjë e tillë ishte rekomanduar edhe nga mekanizma të rëndësishëm të BE-s, por shteti më i ri në Evropë vazhdon të mbetet vendi më izoluar për shkak të mospasjes së mundësisë për lëvizje të lirë. Pra, shteti më i ri në Evropë më i izoluar nga të gjithë, ishte kronika e Vlorës me cilën do të vijojmë tutje Arta. Do të flasim tani me Liridonin për një histori të tij të cilën megjithatë Lirik do të kenë mundësi shikuesit ta ndjekin në edicionin qendror të lajmeve. Ka të bëj me rrëfimin, një rrëfim tjetër që Liridoni e ka marrë nga një e dhunuar gjatë luftës. Do të na tregoj vetë pak a shumë për këtë rrëfim që besoj është një nga punët më të vështira, apo jo, Liridan, të që është rëfimet të tila.
Pa tjetër, kë gru, themi me farë forme, ka dhimbje dyfisht, para se me dalë se që i ka ndodhë, në momentin që rëfimi i saj ka fillu me dalë tek familja Xhir, ka pas persona që i kanë thirë në telefon edhe i kanë thonë se qysh, po ka zënë rëfime tila, këto du të me i majtë më shëftë. Ndërsa pjesa tjetër se qysh që ka ndodhë, kjo të regonë se një fshatë të dëqanit, rrëth mujit mars vitin 99 për 3 dit e 3 net, sistematikisht kjo dhe djetra graj, vajza tjera e ndhënu seksualisht. Pas kësoj, kjo vazhdo rëfimin ku të regonë se për mes kolonave janë dëbuar për në Shqipëri. Në Shqipëri është një pjesë tjetër e dhemshme ku kjo të regonë se është detyruar të abërtoj fëmijën e saj pas kontrolove mjekësore, më pas të regonë edhe pjesën e rëfimin se se ka pranuar burri saj, si po vazhdo jetë asoj. Me dëvërtit është një grua që është frymëzim për tjerat. Ajo i bën thirrje gjitha grave që të mbështetin te familja tyre, të tregojnë rrëfimin e tyre dhe sigurisht nëse janë gatshme dalin edhe publikisht me fytyrën e tyre në mënyrë që krimet serbe të njihen në Kosovë. Ajo ka vërejtje edhe për institucionet e drejtësisë në Kosovë. E njëjta thotë se prokuroria e rastit kur asnjëherë nuk e ka marrë mundin me dalin në vend ngjarjes, ajo thotë se ka pas disa ftesa në restorante dhe në zyre të punës në Prishtinë, mirë po asnjëherë institucionet e drejtësisë apo prokuroria e rastit nuk e ka marrë mundin të dalë në vend në ngjarjes. Ajo tregon që e një edhe me emër, me mbiemër, vetëm njëri nga disa policë të cilët kanë qenë kryerës të kësaj vepre, mirë po për shkak se nuk po dëshirojmë të tregojmë lokacionin apo personin fjalë, kemi kërku informacione nëse është dënu dikush për këtë rast. Është vetëm një zyrtar, është një përgjec, është Nebojsha Pavković, ka qenë komandant i korpusit të 3 të ushtrisë jugoslave, e njëjtë është dënu vetëm për shkak të përgjegjësisë se ka mundur ta shmang. Pra përgjegjësit që kanë kryer fizikisht dhunimin asnjëherë nuk janë kërkuar ose dënuar, mirë po vetëm një zyrtar ushtarak për shkak përgjegjësisë. Pra drejtësia si zakonisht në këto krime të rënda po mungon. Pra, do të jetë kronika, një rëfim interesant që do të mund të mësoni në ora 19:30 në lajmet qendrore, por një kronik tjetër do të na sjellë Sulejmani, po besoj. Po, do të mbesim pak a shumë të klufta, por ka pasur një deklarim interesant të Agim Çekut, apo jo Sulejmani, i cili ka dashur shtaktej pak në çështje etnike rikthimin në rigjykim të rastit të veteranëve. Por, normalisht, nuk bëhet fjallë për vendimin e vetëm një personi, apo jo? Po, të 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 mbërëm, zotëre Agim Çeku, kryetari Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statutit të veteranëve të luftës, ka dhënë një deklarim në televizionin e Kosovës, ku ka thënë, pra e ka akuzuar kolegjin e panelit të gjykatës apelit, i cili e ka kthyer rastin veteranët që njifet pra në rigjykim. Zotëre Çeku ka thënë se këtë vendim e ka marrë një gjyqtar serb, prap dhe asnjë gjyqtar shqiptar nuk ka dashur të vendosë negativisht për këtë rast, pra dhe zotëri Çeku ka thënë pra se këtë vendim e ka marrë një gjyqtar serb i kolegjit të apelit, mirë po pjesë e këtij kolegji kanë qenë 3 gjyqtar, prej tyre 2 shqiptar, mirë po kryetari ka qenë serb, mirë po i vetëm ai nuk ka mundur të marrë vendimin për shkak se vendimi në raste të tilla merret me shumicë votash dhe në këtë rast edhe 2 shqiptarët e tij, pra 2 gjyqtarët kanë vendosur që rasti të kthehet në rigjykim. Këtë kemi trajtuar edhe me njohës të kësaj fushë dhe gjithashtu edhe me të akuzuar të tjerë. Dhe të ndjekim kronikën e Sulejmanit që fletë për listat e veteranëve, për të rikthyer me njëherë pas pak që do tjetë edhe biseda në studio. Agim Çeku bashkë me 10 akuzuarit e tjerë për procesin e njohjes së statusit të veteranit të luftës do të dalin edhe njëherë tjetër para drejtësisë. Ata do të përballen prapë me pretendimet e prokurorisë pas gjykatës apelit në mars e ktheu rastin në rigjykim. Kështu, apeli anuloi vendimin e themelor ose Prishtinës, e cila i liroi nga akuza 12 akuzuarit, prej kur rasti është kthyer në rigjykim, me vendimin nuk janë pajtuar të akuzuarit. Madje Agim Çeku, kryetari Komisionit Qeveritar, në një intervistë për RTK-n, hodhi akuza të rënda mbi përbërjen e panelit të apelit në rastin e tyre. Gjithë gjykasit e kanë pa të ska elemente për asë rikëthim, për duhet konfirmohet. Po urdhri ka qenë, ose të denohon, ose në rigjykim. Asë një gjykas shqiptarë s'ka dashtë në përë. Në fund të kanë gjithë një gjykas të apelit sërb, të komuniteti sërb, me një të kalume që shë e ka pasaj, dhe më honë, si punëtore, shërptore, i privilegjumi ati pushtetit, edhe aje me gjithë qef e ka marë vendimi me në këthy. Me pretendimet e Çekut, pajtohet edhe i akuzuari tjetër, kryetari i Shoqatës së Familjarëve të Dëshmorëve të UÇK-s, Xhavit Jashari. Shqetësimi është sepse është politike, kur ki jetë parasysh se kryetari i kësaj lëndë ose apelit ka qenë një serb, dhe mendoj se ndoshta do të jenë këta ato
fundit që kanë bërë nga ish Jugoslavia që së vjeke që punojnë në këto gjykata, se që është rasti i këti serbi, vetëm ka kryu një urdhër që domës dëshmeresht unë mendoj i ka orë nga Serbia. Mirë po, vendimin për qeku dhe të tjerët nuk e ka marrë vetëm kryetari i kolizit, Tomislav Petrovic. Sikur Petrovic, edhe dy gjyqtarët shqiptar, Burim Ademi dhe Bashkim Hyseni, janë pajtuar që rasti të kthehet në rizikim. Gjykata e apelit nuk i ka komentuar pretendime gjatë ditës. Fillimisht mund të ketë qenë rastësi caktimi i një gjyqtari serb në gjykimin e kësaj çështje. Mirë po, një gjë e tillë, siç e ka përshkruar zoti Çeku, nuk mund të qëndroj për shkak se vendimi merret me shumicën e votave gjyqtarëve dhe në këtë rast kemi pasur dy gjyqtarë që kanë qenë nga që kanë qenë shqiptar dhe njërin nga ata ka qenë serb. Si dëshmi, apeli ka kërkuar themelorës së Prishtinës të trajtoj rreth 19500 aplikacione për të cilat ka dyshime. E në akt akuzën e prokurorisë zbulohen edhe disa prej bisedave, të cilat i zhvilluan Çeku dhe antarët e tjerë të komisionit qeveritar. Në audio incizime që janë prova të prokurorisë, ata pranojnë se ka pasur fryerje të listave dhe flasin për mënyrën si të arsyetojnë këtë. Në intervistë në radio televizionin e Kosovës, Çeku ka hedhur akuza dhe mbi prokurorin Eles Blakaj, i cili kishte nisur të hetonte rastin e veteranëve. Kur e ka pasur çka shkruaj, e ka pasur s'ka akuzion. E ka lënë në tavlinë, se ka dërgu, se është duhet në dërgu në gjykat, ja ka lënë kolegë, bëni shka dënë. Një ditë pasi u miratua projekt ligji për pagën minimale, janë veteranët të cilët thonë se nesër do të protestojnë, madje ata po kërkojnë ende që ky projekt ligj të tërhiqet, ndërsa do të thonë pra se do të kenë kundërshtim në çdo formë deri në tërheqjen e këtij projekt ligji. Kundërshtim deri në tërheqjen e projekt ligjit për pagën minimale kanë paralajmëruar veteranët e luftës. Për protestën e së ajtës, ka folur Xhavet Jashari nga shoqata e familjeve të dëshmorëve. Jashari nuk ka përjashtuar mundësinë që protestat, pas asaj të parës që u mbajt javën e kaluar, të vazhdojnë deri në tërheqjen e projekt ligjit për pagën minimale. Mjerimi gjithë kësaj është sepse deputet e Serbisë arritën qëllimin ta godosin edhe njëherë luftën e lavdeshme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, por unë ju bëj me dije edhe atyre, po edhe deputetet mjeran që e ngritet dorën, deputetet shqiptarë që e kesh përdorën besimin e qytetarët që ja u ka dhonë mi qu proceset për para me zhvillu vendin, mi respektu kategorite veçanta si që janë veteranit invalidet dhe familjet e dëshmorve, ata mjeran e ngritet dorën dhe turp ju qoftë që e plotësuan edhe një dëshirë për që muhuar e drejta dhe për bërë përpjekje me degradu luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës me ozime të Serbisë. Pushteti, si pas Jasharit, ka kesh përdorur votën e popullit, derisa ka paralajmëruar se kundërshtimi projekt ligjit do të bëhet në të gjitha format e mundshme demokratike. Se këtu është bërë edhe shkelje e kështu të kushtetur shmerish, sepse një qeveri i thirët në një ligj që nuk është i aplikushëm dhe shkel në indet e një ligji për qëllimet caktura politike, për degraduar luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, ne do t'i përdorim gjitha format dhe do të konsultohem edhe me deputet që janë në këtë parlament dhe kjo do të shkon në kushtetuse, sepse është bërë shkelje nga një ligji që nuk është i zbatushëm, sepse janë format, janë ato që uzimet që çfarë duhet bërë, pastaj të ndodhë kjo, dhe të thirët në një legjë, në një nënë, një minister, i tilë që për mua edhe sot nuk pe kuptoj, a është minister i financav, a është minister që i e paret e ti, apo qytetarit Republikës Kosovës. Ai deklaruat herë si minister, herë si prokuror, herë si gjykatës. Kuvendi i Kosovës, pas dy dentimesh, të martën me 68 vota për, e votojnë e parim nismën ligjore që përcakton lartësinë e pagës minimale në 264 euro.
për këtë temë dhe shumë tema të tjera, do të jetë edhe biseda sot më në 5. Linja do të kalojë tek Dibrani Strefi, përshëndetje për juve dhe mysafirën. Faleminderit Lirik, pra radhash për bisedën këtu në 5 me ne është një veteran e ushtrisë lirimtare të Kosovës, një erës deputete e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, pra bëhet fjalë për Time Kadriajin, me të cilën do të diskutojmë rreth zhvillimeve të fundit ose ai përket protestës së veteranëve. Projekt ligjit për plotësim, pra plotësim dyshimin që përcakton pagën minimale, por edhe tema të tjera. Zonja Kadriaj, mirë se vjen. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Fillimisht, a do dilim protest nesër? Unë i përkroha për protestën, jam veteranë dhe besoj që do të jem mesën e veteranëve. Por si erdhi puna deri te protesta, zonja Kadriaj, sepse është paralajmëruar pra një protestë që nuk dihet se si do të përfundojë. Unë mendoj që pasojat e kësaj proteste dhe çka do që do të ndodhë ditën e nesërme e ka qeveria Kurti dhe posaçërisht e ka Zoti Kurti, sepse ju e keni pa në vazhdimësi edhe njëherë që nuk ka arrit të kaloj kë plëtsim ndryshimi ligjit për pagën minimale, e keni pa se si të gjitha grupet parlamentare, pozit dhe opozite, kanë lutë qeverin që ta tërheqë propan këtë projekt ligj, ose të përfshi dhe veteranet në këtë projekt ligj, po janë edhe disa kategori tjera që është kategoria të verbrit edhe tetraplegjike dhe paraplegjike të cilët eliminohen për kësoj rritje dhe kjo është e çuditshme se nuk e di ka po shkon qeveria Kurti dhe cili është qëllimi i kësaj qeverie. Shpjegimi i tyre është zonja Kadriaj se është hapur rruga pra me një plotësim ndryshim të një ligji të mëhershëm, pra që i kategorizonte veteranët në atë kohë, pra sipas qeverisë, sipas kuvendit deputetëve të mazhorancës, kjo punë është kryer atëherë, jo tani. Unë sot me veti i kom sjell ligjin bazë, e kom edhe ligjin për plotësim ndryshim, po e kom edhe këtë projekt ligjin që tashti po kërkon. Kjo nuk qëndron. Është marrë vendim që të kategorizohen veteranët që ne edhe e kemi për krah, po deri në kategorizim të veteranëve, ligji bazë mbetet ligji në fuqi. Deri sa nuk ndodh kjo, edhe është një iniciativë për caktuar. Ka kategorizimin zonja Kadriaj, sepse ka veteran luftëtar, ka veteran të smarrës. Po, ka ndodh ajo që është para pa me këtë plotësim ndryshim, nuk ka ndodh kategorizimi, edhe kjo është një arsytim banal që po e bojnë deputetet e opozitës, po edhe e zyrtar të qeverisë, sepse kjo nuk ekziston. Ka qenë e çuditshme se deri në seancë, fillimin e seancës kanë marrë pjesë një delegacion që kanë qenë nga Kroacia, dhe siç e dini unë në përfjalimet e mia që kemi ma që kemi kundërshtu këtë rritjen e pagës minimale. Ne kemi kërku, ne opozita kemi qenë që kemi kërku për shkak të situatës së rëndë ekonomike, ne kemi kërkuar që të rritet paga minimale, po edhe njëkohësisht të sjellet edhe ligji i pagave. Amo tash është një, kjo që po ndodh tash, është një tendencë e Kurtit me e përqa popullin, se dhe me ndoshta do të binë veteranit që se po beqështë sepse, nëse, jo, është përqarëse. Këtë kjo tendencë është përqarëse, sepse e lida me delegacionin kroat dhe pëtën pas fillimit dhe aty në zhurmave që u bo në kuvendin e Kosovës, nuk e kishin kuptuar se qëfar po ndodhë. Dhe gjatë drekë zyrtarë që e kishin sepse ka qenë kryetari i Komisionit për Integrime Evropiane, që njëkohësisht është edhe rë deputet, dhe qëka ishin ajo pak natësi që ndodhë sot në kuvendin e Kosovës dhe ja kom sharu. Dhe ne vërtet duhet ta marrim shka e mbull Kroacin, se si duhet të trajtohen luftëtarët e lirisë, si duhet të trajtohen familjet e dëshmorëve, si duhet të trajtohen invalidët e luftës. Dhe momentin kur unë kom spjegu se është një projekt ligj që po kërkohet që të rritet paga minimale, që ne kemi mirë prit edhe do ta kishim për krah, edhe jemi të lumtur që do të përfitojnë, se do të përfitojnë qytetarët e Kosovës që në këtë krizë globalin, këtë krizë të rëndë ekonomike sidomos në Kosovë, sa do pak që të ketë ngritje do të përfitojnë qytetarët e Kosovës, pa po si është e mundur kjo, sepse tek ne, dhe gjithkund edhe në botë, ku rritet paga minimale, rritet për të gjithë. Tha si është bë këtë diskriminim për veteranët edhe për këto kategori tjera. Dhe këto nesër, çka do që ndodhë, përgjithsinë do të mbaj zotit. Po, me në shambull, zonja Kadriaj, Kroacin, pra Kroacia është një vend që ka dalë prej luftës dhe ka të sistemuar mirë çështjen e veteranëve, edhe me gjithë është numri i madhi veteranëve dhe atje, por më pase atje nuk ka kësi pretendimesh për kesh përdorime, si që ka pas të këne. Jas, nuk, me listat e veteranëve. Po, Kroacia i ka 500.000 veteranë.
Edhe ka qenë 500.000 veteranë. Po, mbi 500.000 veteranë kanë dhe ka qenë një shtet i organizuar që ka pas ushtri, që ka pas politikë, ka pas të gjitha. Ne nuk jemi. Nëse dikush pretendon që janë fryer listat ose që në lista ka veteranë të rrejshme, kjo dosje është në gjykatë. Dhe tash është detyrë e gjykatës dhe zoti Kurti ka pushtetin absolut. Ka të drejtë të kërkoj të verifikohen ato lista. Ne nuk po kërkojmë që të mos verifikohen listat, po ne nuk guxojmë të anashkalojmë veteranët për pretendimet të cilat janë qofë qeverisë apo prej deputetëve opozitar apo prej kujtdo qoftë që ka pretendime, ata duhet të përfshihen në pagën minimale ndërkohë që punojnë institucionet e drejtësisë që ti shofin dhe ti verifikojnë a ka veteran të rreshme. Kur është bërë ligje bazë, në kom qenë në pjesë e komisionit për shëndetësi, punë dhe mirëqenje sociale atëherë, dhe ne kemi bërë një ligjë të mirë. Në atë ligjë është një nen i caktuar, ku i ablejon se cilët qytetarë të Kosovës, që nëse dyshon që në lista janë përfshi veteranë që s'kanë qenë veteranë, që s'kanë qenë pjesë e luftë, kanë të drejtë me lajmëru. Dhe ne halo nuk e kemi po që dikush... Pra, po insistoni që duhet bëjnë pastrimi i listave, bëhet përmes procese administrative. Jo administrative, po edhe ligjore, sepse tash nuk mund është me eliminu dikend prej liste pa e verifiku gjykotat se a ka qenë vërtet luftetor apo nuk ka qenë luftetor. Sa ashtu, nëse po mendojmë që na përmes procedurave administrative eliminojmë, na do të bëjmë padrejtësi, do të zhytëm në padrejtësi të radhës. Çështja vetë shkon zonja Adriana në gjykatë se cili rast po është. Po mirë, po çështja po megjithatë çështja është në gjykatë. Çështja është në gjykatë. Domethënë në rast të veteranëve është në gjykatë dhe janë 16 persona, pra janë komisioni qeveritar. Po mirë, po le të verifikojnë edhe të tjerët. Ne nuk jemi që të mos verifikohen listat, le të verifikohet emër për emër, zonë për zonë, fshat për fshat, njësi për njësi. Askush nuk po tenton dhe askush nuk po kërkon që të mos verifikojnë, le të verifikojnë. Ka qenë një proces, o kry një proces, ndoshta mbrenda procesit, ka ndonjë një lëshim. Unë s'moj me thonë që nuk ka lëshim, apo të ka, apo që le të vërtetohen, ose le të bëhet apel atyre që do të sankcionohen ata që nuk kanë qenë veteranë edhe që po marën benefite, po ju e dini, sepse është edhe një ligje, ata veteranët e cilët kanë një punë nuk marrin benefite materiale. Do të thonë nuk marrin edhe ka shumë veteranë të cilët janë të punësuar dhe nuk marrin benefite materiale. Benefite materiale vetëm janë ata që nuk janë të punësuar. Dhe ndoshta u kon keq sepse ne veteranët ndoshta o doshme pas një pagë meritore. Një pagë meritore, ta kenë një pagë të dinjitetshme për kontributën e jashtëzakonshme që e kanë dhënë, si që kanë të rregulluar, ne ku marë po e përsëris prap, ne kemi shembull Kroacinë, ne u doshme e marë shembull ligjin e Kroacisë dhe duhet me e marë benefitet të cilët shteti Kroati ka ndarë për veteranët dhe kategoritë e luftës. Ne duhet ta kemi një model të mirë të tillë dhe ne sot i kemi lënë veteranët më 170 euro, plus ja kemi ndalu të drejtën që të punojnë dikon në mënyrë. Veteranët pagën 170 euro e kanë ekzistën, me këtë e mbajnë veten edhe e mbajnë familjet e tyre. Do më thonë, nuk është një pension që e marrën për blera dhe për kontribut e arzakonshme, po është një pagë të cilën ata jetojnë. Po flasim për një çështje që ka ngritur shumë debat, pra në Kuvend të Kosovës dhe kemi pa një deklarim interesant të kryetarit të AK-s, pra deputetit tani Ramush Haradina, i cili tha, gjitha se fituan udbashët, pra në këtë rast apo asarohet gjuha edhe brenda Kuvendit të Kosovës, dhe ashtë pranueshme një gjuhë. Nëse qeveria po sillet me luksin e numrave, dhe mobilizimin e numrave, dhe mu dje i kom po të gjitha ta deputet të vetë vendosur, të cilën kanë votuar kundër veteranit të luftëve, njëjtë kanë votuar dhe lista serbska. Tash të barazohet në një çështje kaq e tillë e ndihshme që të barazohen deputetët e vetëvendosjes, të votojnë njëaj sikur se lista serbe për një çështje të tillë, megjithatë na lista serbe është një kategori kushtetuese. Po, pra, është kuvend, kush kanë dalën të votojnë. Kret në rregull, kret në rregull. Dhe për projekt ligje të ndryshme, ata kanë të drejtën të votojnë për, të votojnë kundër, por të votojnë një deputetët e lëvizjes vetëvendosje për rastin e veteranëve, njëjtë me listën serbe,
nuk e kom paramendu asnjëherë që kjo do të ndodhë në kuvendin e Kosovës. Çfarë doni të thoni me këtë, zonja Kadriaj, se ka bashkëpunim me shtyrë apo çfarë doni të thoni? Unë nuk du me paragjyku. A kanë pas marrveshje që ata të votojnë. Sërbe ka ekzistuar gjithmonë, edhe pe partive të tjera. Unë e thashë, janë kategori kushtetuese, dhe për projekt ligje të ndryshma, për ligja, për iniciativa, varësisht qysh i kanë dëshirën ata të votojnë, kur kush nuk i gjykon. Nuk i gjykon. Edhe për mulista serbe që ka votu kundër, është drejt e tyre, ata ashtu mendojnë, sepse ata nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, punojnë me direktivat e shtetit të Serbisë, po njëjtë votojnë njerëz që kanë qenë pjesë e luftës, e që nështë ta kanë familjarët vetë të vromë dhe të masakrume, dhe njerëz që nështë ta kanë qenë personalisht edhe vetë në luftë votojnë për çështjen e veteranëve, për mos përfshirje të veteranëve në listat e pagës minimale, për mua është nonsens. Dhe çfarë do të bëni tani, zonja Kadriaj, sepse... Kjo është miratuar vetëm në parim, pra është në lexim parë, mund të shkojë në lexim dytë. Tash, kemi kërkuar me mirë kuptim, edhe nga kryetari i parlamentit. Ju e keni pa që mbo debata që janë afruar, ka qenë edhe zoti Haradina që ka kërkuar që ta tërhekin listën, ose ta hekin vesh nenin ku eliminohen veteranët për përfshirjen e pagën minimale dhe kategoritë e tjera, por ne nuk kemi gjetë mirë kuptim. Dhe kjo njësër... Mund të bëni me amandamente, pra tani mund të propozoni prapë. Po me gjithat, nësa ata i kanë shumicën e votave, kanë shumicën absolute në kuvend, dhe po sjellin me arrogancën e numrave, për pos kur duhet të kalojnë ndonjë marrëveshje ndërkombëtare, që i duhen 2/3 të votave, dhe që kërkon që të votojnë edhe opozita. Dhe ne nuk e kemi bloku. Në lëvizjeve të vendosje, kanë njerëz të cilët janë veteran, pra kanë njerëz të cilët kanë qenë luftar. Se nuk po të ndonin t'i bindni ata, njësoj si kur zotin Humolli, që po del dhe po kundërshton publikisht. Mu më ka arë te për mirë që zotin Humolli nuk është bë pjesë e asaj maskarade. Më vjen të për mirë që kontributi zotit Humolli, familjes Humolli, kontributi ti personal dhe familjar, nuk ja ka lejuar ati që të votoj kundër përfshirës e veteraneve në ligjen dhe mos përfshirën e veteraneve në ligjen për pagën minimale. Apo provohet një varloj tensioni pra me këtë, sepse përshojnë, pra ka një varë polarizimi në mes e partive që janë në opozit, partisë në pushtet dhe veteranve, pra nesër ka paralajmërime që nuk do të lejohen deputetet fitin në kuvend. Është në dorën e qeverisë të reflektoj se zoti Kurti e ka shumicën absolute në kuvendin e Kosovës, sepse për të kishen pas në votat, aj projekt ligjë s'kish mujt me kalu. S'kish mujt me kalu, sepse si kishin pas votat. Edhe ishro aj projekt ligjë, po i kanë shumicën absolut. Dhe unë e përmendoj që ata nuk duhen të sjelen me arogancën e numrave. Është rasti i vetë Monikat, për shembull, si zoti Humolli, që për herë të parë po del kundër vendimin të qeverisë. Sepse atje po tha zoti Kurti që duhet të votohet, veç kjo s'ka ndodhë kur është votu për këtë ligjin për homoseksualet, për kodin civil, Biken nga ka mbajt ligjërata në parlament, po ti për veteran, mujtë me mobilizue deputetet e tu, me imlidh të gjithë, me i votu, bile këto pakicat tjera, pakicat grupi parlamentar, i pakicave tjera jo serbe, për shamull në seancën e parë, kur është votu, ka ndalë jashtë krejtë, s'kan marë pjesë në votim heqë, dhe dje, ata duke e parë se deputetet e listës, e vetë vendosës, listës Guxo dhe listës Sërbska, e kanë arritë 68 numrin, kanë abstenuar në fund. Sepse, disa deputet janë munduar me minimizu, këto se ne kemi pas, kemi pas nevoj, po ju keni pas se për herë të parë thohet kush është shpër, dhe për kush është shpër në raundin e parë, ju keni arritë 68 vota. Zënja Kadrije, zëmë se poa për në shpër. Pakica tjera, edhe të mos kishin votuar, fare, a i leqë kishkallu. Zënja Kadrije, a duhet të jetë protesta e nesërme, e fthirën nga veteranët, a duhet të jetë pra proteste qitë? Protest pasësore, të demonstrojnë revolte në tyre mirë pasësore. Po, unë apeloj që tjetë një protest pasësore, do të me të regu kulturë, po nuk kanë fajtë veteranet. Shkel digniteti veteranit nga qeveria Kurti. Shkel digniteti veteranit nga qeveria Kurti. Obmojt një protest
është neutralizuar, kanë kërkuar dhe prap zoti Kurti me atë arrogancën. Dje zoti Kurti kur ka në hollet të kuvendet të Kosovës ose në kuvendin e Kosovës, me atë kërnecin e vetë, në hollin e kuvendit atje pra papirdeve që është një hapsir, e kemi pas dikon ofër 100 polis të njësi speciale që janë ftuar nga zoti Kurti. Për çfarë? Pse nga zoti Kurti? Pse thonë nga zoti Kurti? Po kush është dashmi i tij? Po mirë, po çeveria i ka thirrë. Çeveria. E kush e udhëhet çeverin? Po ata kanë e kanë. Po mirë, po kush e udhëhet ndonjë institucioni? Po kush e udhëhet çeverin? Po dje s'ka pas para lajmëri me që do të ketë protesta. S'ka pas para lajmëri. Po organet sigurisë janë ato zonja Gadria, ato e di. Po 100 polic për më marr pjesë në një seancë për më votu ligjet që si përfshin veteranët e luftës. Nuk ka kuptim. Një çështje tjetër zonja Gadria i ka të bëj pra me trusën, sepse nesër keni seancë dhe është projekt ligji për tërheqjen e fondeve parave mjetëve pra nga fondi kursimeve pensionale. A e përkrah Alianca për Armirin e Kosovës këtë? Po, ne do ta përkrahim, sepse fund-funit këto janë parat individëve, nuk janë parat të shtetit, as të qeverisë, po janë parat personale dhe njerëzit kanë të drejtë të shfrytëzojnë kur dush. Në këtë gjendje të rëndë ekonomike, qytetarët kanë të drejtë të kërkojnë ato funde dhe të shpenzojnë. Besoj që ka do që lëvizim në secilin institucion edhe në rrugë, na ndalin qytetarët edhe na thonë apo kaloni trusën se jemi në gjendje të rëndë. Është kërkesë eksplicite dhe qytetarëve. Ju e dini që ka pas edhe protesta për këtë dhe ka do që shkojnë pyetja e parë që na takojnë qytetarët dhe që na njohin që ne jemi deputet është apo na kaloni trustin. Na shkruajnë apo na kaloni trustin. Ne si aliancë e përkrohim tërheqjen. Qeveria se përkroh. Po, qeveria se përkroh. Dhe kam edhe një pyetje zonja Gadriaj sepse Alianca kishte propozuar kohë më parë në ligjin për paga, nuk ka ardhur ende në kuvend, do ta rregullonte situatën projekt ligji për pagat, pra ai nivelizimi i pagave në vend. Po, unë mendoj që po ka qenë zgjedhje, sepse ishte me automatizëm ishte rritet e paga minimale dhe ai kishte rregulluar të gjitha çështjet sepse bëhet nivelizimi i pagave dhe rregullohen paga sipas hierarkisë dhe ne e kemi pasur në agjendën legjislative ky projekt ligj ka qenë edhe vitin e kaluar. Në mirë po s'ka ardhë fare, edhe këtë vit ka qenë në agjendë legislative, do më thonë në muajnë e mars, ka qenë data që ata vetë qeveria ka përpuzu që të sillë, sepse komisionet parlamentare e bojnë agjendën e punës, ose e bojnë planin e punës si pas agjendës legislative. Ato ligje që i parashipem, dhe na kemi ngecje, jo veç për ligjen e paga, po edhe për ligjet e tjera kemi ngecje, ato ligje që janë para po dhe vitin e kalume, që të vinë të mandë dementohen, të kalojnë, nuk kanë ardhë, prapë nuk po vinë, dhe më thonë, është gati, jemi në përmbyllit të sesionit pranveror. Së një ka të rjejë me një fjalë, a janë një sukses, zotit Kurti, si pas josh, a ka një sukses me një fjalë, shkurtimisht? Jo, asgjë. Falëndesë shumë për pjesëmarrjen në bisedën e fajë. Lirik, ka qenë biseda me deputetën e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Time Kadriajn, me cilën kemi biseduar për protestën në nesërme, projekt ligjin i cili ka kaluar në lexim të parë, por edhe për trustin. Duke falëndëruar zonin Kadriaj, unë linjën e kthej tek ju tani. Falënderit Diver për juve dhe zonin Kadria, e cila thot se nuk janë asnjë sukses qeverisë drejtuar nga Albin Kurti. Por janë dy kryeministra shqiptar, është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe ai i Malit të Zi Dritana Bazovesh, të cilët sot po qëndrojnë në Ukrainë. Ata kanë marrë ftesë nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Do t'i kuptojmë gjitha detajet nga atje, nga kronika që ka përgatitur Antoena Bajçinovci. Dy kryeministra shqiptar mëngjesin e së mërkurës janë nisur në një udhtim të përbashkët. Bëhet fjalë për Edi Ramën e Shqipërisë, Dritana Bazovicin e Malit të Zi, që udhtimin e parë të përbashkët po e realizojnë drejt një vendi në gjendje lufte. 4 muaj prej kur agresioni rus po vazhdo në Ukrainë, emrave të krerve shtetror që kanë vizituar Ukrainën ju shtua edhe Rama dhe Abazovic. Këta të fundit atje po qëndrojnë me ftesë të presidentit Ukrainës, Volodymyr Zelensky. Në mëngjes patëm vizita në Borodianka, një qytet që ishte shkatruar në fillim të pushtimit, e më pas u ndalë në Irpin, qytet ku u shkatruan pronat e rreth 1100 familjeve, prej tyre edhe shumë u vranë. E pas dite në Kiev u pritën nga vetë presidenti Zelensky, takim për të cilin njoftoi ky fundit përmes Facebookut.
Partnerët ndërkombëtar vazhdojnë të vinë në Ukrainë dhe kjo është një mbështetje e rëndësishme e popullit ton, ka shkruar Zelenski. Për ndryshe, në këta 4 muaj, Ukraina është ndruar në vendin më të minuar në Evropë. Presidenti Joe Biden të mërkurën u bëri thirrje rafinerive të naftës amerikane të prodhojnë më shumë karburante, duke thënë se fitimet e tyre janë trefishuar gjatë një kohe lufte midis Rusisë dhe Ukrainës. Nga ana tjetër kanë vazhduar sanksionet ndaj Rusisë teksa paralelisht edhe armatimin ndaj Ukrainës. Ministria e Mbrojtjes së Rusisë deklaroi se raketat e saj shkatruan një depo municioni në rajonin e Lvivit në Ukrainë, ku sipas tyre ndodheshin armë dhe municione të dhëruara nga vendet e NATO-s. Krahas kësaj ka pasur kërkesa të vazhdueshme nga zyrtarë të lartë Ukrainas për më shumë armë perëndimore. Zelenski edhe një herë gjatë ditës ka ngritur alarmin se presidenti rus Vladimir Putin nuk do të mjaftohe vetëm me pushtimin e Ukrainës, duke kërkuar kështu një pako të 7 sanksionesh. Të nderuar shikues, ky ishte Fajfi për sot. Bashkë do të takohemi nesër nga ora 17:30. Mirëmbëçim dhe mirë se takohemi nesër.